familie persona, Allah na Bog nasib vjezavci, zot juš problem, vallahu ta'ala alam, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Uy masa që Sudan Hak është, aleikum selam dhe dhe. Shemek të Allah të... Kjo është Buhar Ahmedi. Selam aleikum. Kjo përgjithë kuhines. Shefi ju. Shefi, aleikum selam. Masu një që si më ka shku me enja dhe juve me ju qiten. Shemek të Allah të dhe, shemek të Allah të këtë me mishë për në amajnë, subhanallah. Se këtu ku flenë, haqëllat, që marë e minë e kena në qëmë. Se më të flenë, më vëllet kisha lënë, flenë. Në gjiladin leka të e përgatit ligjeratën e vetë, që e krije fakt që ashtë... Po e dhëmë të që më bëjtë? Ej, haqëllat, ato nështë të zemra, këshu, ama, ilmin e ka që edhe ki vëllaj kam veri të fletë, të pëshu, ha?
A ne juve, qa shtu e kemi ju pushimin. E, i bona 5 minuta. Na e të tjetër thotë, ne kemi porositur njerion që të sidhët mirë me prindrit e ti. Edhe në gjohë se prindrit janë kafira. Duhet që të sidhët mirë me ta. Në matja dhe të bindit atyre, përvecën e gjërat të cilat, përbëjnë shkelje ndaj ligjeve të Zotit Subhanehu.